Rama L, kryeministrin të shkatruar prej tërmetit. Një nga synimet kryesore të Ramës gjatë periudhës së tërmetit ishte një marketim i fuqishëm politik i cili i dha një shkëlqim të ri imazhit të liderit që po shkatrohej për shkak të skandaleve. Ai u përpoq ta luante shumë mirë kartën e rindërtimit, ndërsa në sytë e ndërkombëtarëve u bë lider i një vendi që kishte nevojë të menjëhershme për ndihmë dhe mbështetje. Por duket se ai nuk ka ndërmend të heqë dorë kaq shpejt nga kjo tokë e premtuar. Këtë herë ai ka ftuar komisionerin europian në ambientet e kryeministrisë për të folur për negociatat dhe konferencën e donatorëve për rindërtim, por që të mbaj deri në fund rolin e liderit të prekur që rrezikon edhe jetën për popullin, ai e ka lënë kryeministrin pa rregulluar që nga dëmet e tërmetit.